Dita. Do të flasim për librat e gushtit. Jo për librat që duhet të lexoni me gusht, po për librat që unë lexoj me gusht. Pastaj kushdo është një sugjerim, është një propozim. Dhe nuk është thënë të jenë patjetër librat e verës, librat e lehtë, sepse po ndryshe kur do të lexosh librat e vështirë, librat që na pëlqejnë, librat që na tërheqin, librat që kanë mesazhe, librat që na thonë diçka, siç është libri për ballë të keqes i Aredin Shytit. Ish zëmës ministri i rendit, i dënuar në 2 prill, babai i dy djemve të dënuar për hakmarrjen për drejtësi që më pas morën çlirimin nga gjithë akuzat në vitin 2017, u takua me djemët 14 vite më pas, i takojnë bashkëpunës, arakije, përgojimesh. Njëri unë që 25 vjeqë mbudhë jetën praktikisht, së mështë në atë kohë, përfundojnë në burgun e Bënqës, në kohën e Saliberishës. Që e njohë kohën, Aredin Shytin? Unë e njohë nga shënimet e në Dëshmia Oqës, shënimet e burgu, dhe cilat ajo nuk vëtoj kur, i lezova të shënima dhe aty lezova për njëri unë që ajo e takoj për e parë në burg, sepse kishtë ndryshuar gjithë shka në burgun e Bënqës, kishtë bërë një kopsh në lule, kishte bërë të jetushëm, kishte bërë njerëzor, tregonte Dëshmia Hoxha. Më pas ajo fliste me superlative për njeriu për cilin kishte dëgjuar, por nuk kishte njohur më parë, nuk kishte dëgjuar më parë. Aredin Shyti ka bërë një libër i cili të lëmë bresa forta. Jo thjesht për çfarë tregon, se çfarë tregon është subjektive, se cili ka kujtimet e veta, ka mënyrën e vet të menduarit dhe ti mund ta gjykosh kujtimin. Ti e lexon ose nuk e lexon. Po nuk e qikam të atë kujtimin. Këtë që nuk do e bëja sonë e libër, unë nuk do flas nështë e tregoj për librin për qëfar me ndoj unë, për qyra që a i thot, për së dhe kive, gjithë qka. Por mënyra se si a i e thot, mënyra se si a i thot a i është e veçantë, është... E të që për shtype pata, si ku për lexoj e kujtimin, në të dhim, të nësa i fliste për kohën kur punon dhe në se nuk ka që i qipë nëmëzës minister, ka punuar, ka pasi karierë në shtetë, ka punuar në polici, ka punuar në etim, dhe i më duke si një homologi ti francez, duke ti se më duke gjithë në Francën, si një i huaj, me njëtë në përgjishmëri, me njëtë në... Si që ne i shoj në për filma njërës, në filma, gjithë mëta, se nuk e dim si punojnë ata, njërës që punojnë me krimin, njërës që ndjekin krimin, i tiju gjante, Aredin Shyti, një qitë historinë e ditë, Tregimit, kohës, së vetë. Dhe nëndi vinte janë fyre e madhe, momenti kur e i bëzë zonës minister, fyre e madhe, them, sepse shteti po pinte, dhe pa kush mund t'i bashkojë në ato Ramiz për karierë. Karierë nuk mund të ekzistonte. Dhe unë e mendova, dhe i pse e bëri? A ti pak kishë në dojsh karriera me bërin zonës minister. U bëzë zonës minister, dhe kjo kohë përkojve 2 prillin, në mos dhe kështë 2 prillin, kështë 2 mars, do kishte 2 maj, a do të ndodhte patjetër diçka. Më thënë një njerëz që merrte përsipër atë që mori ai, ishte një njerëz që i përgjegjshëm. Një njerëz i përgjegjshëm. Dhe ky është filli që ndjek këtë libër, përgjegjësia. Përgjegjësia për shtetin i cili ti përket, përgjegjësia për Shqipërinë. Që e rrau, që ti nuk e ndesh më. Dhe ai e pranon më pas. E pranon kur thotë që ajo që mundon tashmë njerëzve që janë në pozicione drejtuese është dia, dhe virtyti. Qo se ti je ignorant dhe ke vese, thonë me fjallë të tjera, që shteti do drejtosh ti. Ti drejton do të një biznes, një familje, ku nuk drejton do të asgjë, pa dije, dhe pa virtyta, pa parime. Të tjera duhe në shdo ko. Nuk është thëmë që i përthasin asaj ko, ja në shdo ko. Përgjegjësia, për detyrën që ke dhe fakti që kjo drejtë detyrë duhet bërë, duhet çuar deri në fund. Pavarësisht se sa sa e pëson, si që aje pësoj, nga që nësë ministri kohës dhe 2 prillit, u arestua, të dëndoj në burgun e Bënqës, dhe unë ku po i këtesha fotografit me të asaj kohës, që nuk e dhja moshën, e ti, unë nuk e njëja, të kësë portretarit, unë shëti nuk e njëja. Tani, me këtë moshë është, këtë personash. Dërsa në atë kohë, po këtë fotografit nësa le të doja, a i është të kështë të shqeqë. Aty i mbaroi jeta, sepse u detyrua mandej që nga 26 vjeqë deri tani të rend mbas nevojës për të kuptuar, për të treguar që a i kështë të drejtë që djemë të ti ishën të përfshirë në intriga, në kurte, në historira pa fund. Ase që ju e shuani
e dini gjithë që është hakmarja për drejtësisë, e dini gjithë ju që na ndiqni, pasi pak a shumë unë e di moshën e juve që na ndiqni në kanalin tonë, në Dritare Televizion, dhe e njihni këtë histori. E njihni në mënyra të ndryshme grupin i cili tashmë ka fituar pafajësi, në shliruar nga gjitha akuzat, por para fituroni kohën kur Aredin Shytit tregon tmerri im kur vran asë Majdarin, thoshte ishte që do të kisnin në shtëpi, do të kishin e vrarë ti. Pasi në çdo kohë, në çdo moment, çdo vrasje, çdo vjedhje, thuaj që ishte bërë hakmarrja për drejtësi, jam dhe ti. Gjithsesi ai nuk ri gjatë klasi për ta, duke thënë që djem e kanë treguar historinë e tyre në librin e tyre, Aredin Shytit ri të tregoj për ndjenjat që kishte një baba i cili të thonë kur për herë të parë që djem një djali është rrafisur në një djali, djali kanë ndaluar për vrasje. Dhe sa që dishtë më është të komendoja, që mendojnë babaj kur i ndodhë në gjithë një, gjë e parë është ta mbroj, nërsa gjë e parë që a i bërje bërën të si profesionist ishte të hetonte, të hetonte për qëfar këshën bërë djemë, a i vajti dhe bëri gjithë mozaikun e ngjarjeve, i pa fjalë të gjitha, takoj çdo koleg për të kuptuar kush e kishte parë ngjarjen siç duhet dhe kush e kishte parë politikisht. Do të thënë gjithë hetimi që i bën babai djemve të tij është i hapitshëm. Po ta lexosh në këtë libër. Në një libër që të mban, të rreq, të ka ngjarje, ka histori, ka kujtime. Po, duhet të thënë që ka dhe shumë ujë. Unë po ta kisha redaktuar, doja kisha hequr gjysmën, edhe pse me siguri kujtimet e njeriu, një njeriu nuk të lejon të ja prekësh kujtimet, ai thotë më lër dhe këtë, më lër dhe këtë. Është e vështirë të redaktosh kujtimet e njeriu. Por me s'duke gjithçka duhet. Për shembull, her pas here ai rikthehet për një lloj kalimi në të kaluar, më tregon për njerëz të cilët kanë lënë gjurmë jetën e tij. Dhe tregon për ngjarje të veçanta, ata takohen për vrasje, për zbulim të vrasjes. Më bën të rikthesha disa herë dhe ty që do e lexosh dhe kuptosh që tash ti e di. Në çdo kohë në fund fundit ka krime, ka vrasje, se ne ulërim tani kriminaliteti. Ka pasur çdo kohë. Ti tani ka media që i bërtet më shumë që ndalon çdo detaj që e rikthehen, e kthehen. Do të thonë është mënyra e tregimit tani që ka ndryshuar mënyra e tregimit. Krimet kanë ekzistuar dhe kanë qenë po aq të tmerrshme dhe po aq të frikshme në çdo kohë. Sekondër zbulueshmëria atyre ka ekzistuar sepse ka pasur njerëz që punonin. I tillë ishte Aredin Shyti. Një moment i veçantë është burgu i Bënçës, a i ndalon gjatë për të treguar historinë e burgu i Bënçës, njerëz të që takoj aty që nga Dëshmia Hoxha, anëtarë të vërës politike. Fatos Nano, tregimet e ti për Fatos Nano janë jashtë zakonshme. Më pëlqen shumë kjo rasti si tregon Aredin Shyti. E bën si njëri me karakter, siç është. Nuk arrin dot të dalin nga vetja të heqë të shtoj. E bën shumë burgu, pëlqen. Tregimet e burgu i Bënçës. Nuk kam lexuar edhe tjera tregime por ku nuk janë parat, por më ngacmoi veçanërisht. Mandej është dalë nga burgu një moment kur helikopterët vinin, ishte njerëz, kur antarët e byros të gjithë i hoqën, ata që i haruan brenda thotë shkuan të shkuan në burgun e më të afër, në burgun e Tevelena, sepse ashtu ishte ajo kohë. Ti a ishte shteti, ata besonin që shteti të burgut e të organet të represionit të shtetit, më të në dini që ti duhet të eshe në burë të buhe dënimi. Ajo kohë është të kuptuar të gjithën bashkë, duke nda në do me fragmente e tjilë është. Dhe në tregime në rëtyn shytit, ti arin të këthesh të ka, të eshe fort, dhe të mundohesh të kapërsh të fillin e të kaluarës, sepse pa e kapur atë fill, ti nuk të shpjegosh do të kur të tashme, nuk të shpjegosh kur të kaluarë na, për 30 ditët tona, që ne mundohemi të shpjegojmë në një mënyrë politizuar, të ndarë, të jatë të majtë, të takë në të jablenë, të mund dhe të ashtu, po të ardhënë, të ardhënë që e këtë e dera, nuk arin do të shpjegosh pa kuptuar mirë sa gjëra në këtë liber. Dalon në krimet dhe qanta, are të shqyti, dhe në shpjegimet të tyre, dalon si jetues, dalon si babam, dalon si shqiptar, dalon si burë shteti, të që i tjilë është në fakt. Burë shteti janë ata që e respektojnë shtetin dhe e në fond. Dalon në krahasim e vrasjesh, dalon në krahasimin e gjyprindit me 20 janarin, e ndesha për të parë në krahasim, a i ndalon në detaje, ndalon jo në mënyrë të politizuar, po e përsëris ndalon profesionalisht, dhe krahasuar detaje të dy ngjarjeve të forta, dhe të njerëzve që si pas ti i shkaktuan ato.
unë juftoj ta gjeni. Është një libër i botuar nga shtëpia botuese Naimi. Ultime Naimi, po. Është nga një zotë, një gazetar që ka në shtëpi botuese. Dhe më sa duket edhe ka redaktuar librin e zotit Shytit. Është një libër që lexohet tani. Sepse të bëm mendosh, sepse të bëm të kujtosh, sepse të bëm të kuptosh. Një libër.